Ti qësh je ti? Ti je do partit në rohen, partit në rohen, ti je me pushtetin. Po. I shkon një në erë, mos më të përpudh mendimet vesh me pushtetin. Më të vërtet? Jo gjithmonë vesh me opozitën. Dakord jam. Vesh ciklet, se pa drejt, sepse ka pasur raste kur ju ka mbrojtur edhe juve. Jo, jo, që jeni opozita më ashpër ndaj zotit Kurti, është pak e pa drejtë. Tu nuk interesojnë. Jo, pak e pa drejtë. Nuk interesojnë pozicionet politike. Cili pozicion politik? Qëre, ka kluk të më sotit e te vinë plat, që e urejnë Albinin, po thojnë ta thojnë e fjallë të mirë për më në urejnë kredibiliteti. Së shtaja politikë. Jo, nuk dhe të dajo. Ja ku e keni nejgjin, që i manë qëndrimet e veta, për kunder, ku shosh pushtet, anej ose kënej, parësisht, ato i se besan. Unë spajtona me nejgjin ma shumë se me blerimin, bëva. Po e manë pozicionin e vetë, edhe të gabumë si pas meje, si pas ti drejtë. Këtu ka rëndësi, nuk duhet mjë arë marë kërë mbroni. Letë flasim, delë thoni, na jemi për këtë autonomi. Delë thoni, na jemi për këtë autonomi. Mos më shëf, njerë më thu se bën Albin Kurti. Kur jenë puna që e bën Albin Kurti. Këtë psikologjinë reverse që po të vjenë marë e ty, që për kundërshtohet, e brenda në andra të tua, po shëf me qenë anotit. Apo atash po gjelozot që të tjene të janë mirë e ti koke keq. Besom në ashtë se cili gati opozitor që vjen që tu, ma përgjetin se në dygjom sot diçka se zdi bi politike. Besom, nuk e di... E pi kujt po vjen pi juve që sigurisht kini kazu shumë sukses politik. Nuk e di që atë kanë thonë tjertë. Po dhe ty dhe juve. Po pe marë përsi për që atë kanë thonë dhe. Po pi kresht dhe. Unë e besoj që ka hapsir... Mos hajde tu me na eduku politikisht. Unë e besoj që ka hapsir, me imësu. Kur po thu... Se ban Albin Kurti, nuk po thu që është e mirë ose e keqe. Kur po vjen puna që ne se bën, ti po dhu, kjo është, nuk është e mirë se kje që shumët njëgjit, po kjo po dhu, 27 venda antarë dhe SBA-ja japimro. Pa i kje që emisionet, mi pas po emisionet e politiko, se kje që po, që kam pos kritika të është për ta në shumë politika të Albin Kurtit dhe qeveris Kurti. Në shumë, në shëndetësi asim, në trekti industri. Eva ta në vendosje kanë kritika për Albin Kurtit. Po ata i kanë mrena, i kanë jashtë që tu. Pra ndaj është e pa drejt, është pa vend, është tendencioze, është edhe mrapsht, mos ta me lik, pre onës tone, me po kësi gjeste politike. Cila gjeste? Pra ndaj përfundon në mos përkroje politike. Se këtu e tërgon ftyrën e vërtet jo sinë qështë tone. Mos ta mi po krizin, darta. Pra ndaj të lutëm, jo, jo. Unës jam i mërzitun. Jo, jam asun i mërzitun për kundra zi. Po shijet qartë, asi. Në Kosovë që e politikon, më konë miru dhe me ty, e kisha një vjetë shumë kështë politikështë. Një Kosovë, një Kosovë janë me ty, interesant, nuk janë me Albinin dhe qeverin, një Kosovë janë me ty, darda. A mos jetu më nalve? Po normal që s'nalja, edhe tek se e kumë një, darda. Për të dëgjëm, darda. A mos jetu më nalve? Po, vedo pak se me zi e qeta fotografin, besëm që nuk fiton, falemderi shumë regjia, jeni shumë të mirë. Nuk fiton ashtu. Në thash, ti je konstantja e qeverive, qeverit në rohën të rrenatë. Her je kondërza e njëzës, her për varsisht që shënë tjesë. Se po gjeni në ardhë, se po gjelozaj. Po s'po gjelozaj, asë me pa gjelozu kisha najtë. Po në ashtë kalon dhe dardana, në ashtë ekipi konflikt, konfliktit, që si e po levant. Shini, e keni fotografin atë. E keni fotografin, a mund të kemi, po për pak. Nëse i bje që... Konstantja është blerimi, variabla i bje që është Nexhja, po si? Jo, Nexhja është konstantja e qëndrimeve të veta. E permutacionit cili i bje? A është konstantja e afilimit me të pushtet. Po prapë, me pushtet. Po ka konstantja të afilimit me ide tua. Kjo dalimi, a është konstantja kushtë në pushtet. A kjo është një konstante shumë problematike. E darë të spodon pushtet. Okej, a mundemi të kemi këtë fotografia, po jo? Në karshi bindjeve të mija. Qa po do me pa? Une kam braktisur vetë vendosjen në kulmin e saj. Sa për informatën... E ki braktisur apo të kam braktisur? E kam braktisur, sa për informatën tonë në këtë përsejës edhe herë se Marova... E ki braktisur apo të kam braktisur? Jo visione, po e kam braktisur krejtë shok të minë që sot jenë pësëte. Se cili pe ty në është lutër. Mujë në ardhëm kanë lutë, Libur Naliu, me i delegu më pe Albin Kurtit, të gjitha pozitat... Re! Të gjitha pozitat... Ato të ka lutë edhe Albin... Jo, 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 jo. S'kedosh me nejt. Jo, jo, po, re, re, re. A këndosh, ta shse... Re, re, po s'kedosh me nejt. Nëse s'këndosh, hajde flasim për këto, pra, mësë më thujmë që këndosh. Prejtë se e gjithëm fotografin, tani kjo është...